Pasi djeve më rodë pëmëneja dorzoj në kuvet në rezolutën për vijat shtetërore të Macedonisë dhe pasi në shkres figuron edhe shkurtesa emrit kushtetues të shtetit, kryetari i kuvendit Ala Gjaferi ende nuk zbulon kur do të vendos në rendite në seans plenare. A i dje në intervis për televizionin 24, tha se ende nuk ka marrë rezolutën dhe se në rendite do të vendos vetëm nëse i plotson kushtet. Zë mene oficialno to është që vë primam tamo. Во процедура, во поставка која што предвидена. Тоа е за мене официјално. А друго, све што излегува по медиуми не е официјално за мене. Океј, тоа е право да третира кој како сака. Ама за мене официјално е во моментов кога ќе го добием на маса и според деловникот ќе разгледам, ќе дам заклучок став по однос на оно. Koalicioni Alianca për Shqiptarët dhe Alternativa tashmë 3 ditë me radhë paralajmërojnë se do të deklarohen nëse do të mbështesin rezolutën për vijat shtetërore të Maqedonisë së Veriut në negociatat me Bullgarinë, por ende nuk dalin me qëndrim zyrtar. Dafina Stojanovska nga VMRO Dëpëmëneja në intervistën e djeshme për televizionin 21 tha se Koalicioni Alianca për Shqiptarët Alternativa po taktizon. Alianca za Albancit e Alternativa кочат со официјалната изјава, бидејќи, нели, како што видовме, знаеме дека ДУИ и Социјалдемократскиот сојуз се коалиција, но изјавија спротивставени да. Ставови, така да може би Алијанса на Албанците и Алтернатива сметаат дека се работи за некоја политичка игра, тактика или стратегија, па затоа тактизираат и со нивната официјална изјава. На резолутите цила ката бој ме вијат шштетерори на негоцијатат ме Булгарин, кркоја че биседиме të zhvillohen në mënyrë të barabart dhe parimore dhe të respektojnë njohuritë shkjencës Macedonase, rreth autoktonisë gjuhës Macedonase dhe vazhdimësisë saj historike, gjuksore dhe kulturore.